në studio me doktoresh Sara Zavalanin. Faleminderit Sara për të folur për një problem shëndetësor siç është diabeti dhe si mund të normalizojmë normat, vlerën e sheqerit në gjak. Po duhet ta nisim nga ato shenja. Çfarë shkakton dhe cilat janë shenjat pasaj të diabetit? Shenjat më të shpeshta të diabetit që pacientët mund ndjenë shqetësim janë tharja e gojës, urinimi i shpesht, rënja në peshë pa justifikuar nga ushqimi që konsumon, urim më i madh e pacientit. Pacientët shpesh na vijnë nga check-upet, zakonisht në check-up konstatojnë një nivel sheqeri të lartë, një glukozë, një glicemi të lartë dhe më pas kërkohet hemoglobina e glukozuar. HbA1c-ja, që e njohin ndryshe pacientët ose diabeti i fshehtë, siç e njohin në gjuhë popullore, i cili tregon një mesatare të sheqerit për 3 muajt e fundit, në bazë të cilit edhe ne gjykojmë më pas për trajtimin, nëse pacienti është diabetik, prediabet, pacient i shëndetshëm dhe çfarë trajtimi të përdorim. Qartë. Dhe çfarë duhet bërë për të normalizuar këtë vlerë të sheqerit në gjak? Atëherë, normalisht ka disa gjëra përveç medikamenteve që ndikojnë tek pankreasi, që prodhon insulinën për të na ulur sheqerin, ka disa gjëra që pacientët mund të bëjnë për të ndihmuar veten, siç është konsumi më tepër i ujit, aktiviteti fizik që sheqeri digjet nga muskujt, dieta ushqimore normalisht që është më e rëndësishmja, suplementet që përdoren për të ndihmuar në normalizimin ose ekuilibrimin e sheqerit në gjak. Qartë. Që mund të ndihmojnë veten pacientët. Tek suplementet tu mund ndalojmë një moment tek pikërisht ai produkt që e pam edhe në disa suplemente që mund të na ndihmojnë janë marrja e vitaminës D, e magnezit, acidi lipoik, janë disa bim siç është kanella që shumica prej jush mund ta kenë dëgjuar që ndihmon në balancimin e niveleve të sheqerit në gjak. Kanella e bërë si në formë çaji? Në formë çaji, po. Ose dhe përdorimi i pluhur i kanellës ndikon në balancimin e niveleve të sheqerit, ose bimët si Gymnema Silvestre, dy ndër këto, pra, si një nga suplementet që mund të përdoret momentalisht është edhe kuralini që mund të përdorin pacientët, që është një risi si në tregun shqiptare dhe në botë, është një përbërje prej 10 bimësh, dy nga cilat janë dhe këto që unë përmenda, që është kanella dhe Gymnema Silvestre. Kushdo mund të lexojë për këtë bimën Gymnema Silvestre, që është një suplement bimor që nxit ose një bim që nxit rigjenerimin dhe ripërtëritjen e qelizave beta të pankreasit që neve na prodhojnë insulinën, pra na ndikojnë në një prodhim më të mirë të këtij hormoni që ne na ul sheqerin. Në këtë mënyrë duke balancuar pjesën e sheqerit në gjak. Qartë. Po diferenca mes medikamentit dhe suplementit në kuptimin e, domethënë pse duhet marr shtesë suplementi apo është një formë që e marrim përpara se të kalojmë te medikamenti? Atëherë, është pyetje e drejtë se dhe pacientët ndoshta nuk e bëjnë diferencën. Atëherë, në varësi të hemoglobinës së glukozuar, tremujor së sheqerit, ne vetë diferencojmë nëse pacienti është prediabet apo diabet. Dhe tek diabeti pastaj në varësi të saj vendosim, në varësi të vlerës vendosim çfarë lloj terapie do përdori pacienti. Zakonisht kuralini është për pacientët prediabetik, për gjithë pacientët prediabetik dhe për pacientët prediabet për pacientët diabetik, më fal, me hemoglobin glukozuar 7 deri 9.5 si terapi fillestare kuralin ose mbështetse me një terapi ndihmëse bashkë me terapinë që po merr. Medikamentet janë për pacientët të diagnostikuar me diabet, pra jo për prediabetikët, por për ata që janë me diabet. Qartë. Që në varësi të vlerës vendoset cili medikament i nevojitet pacientit. Kuralini përdoret si terapi fillestare për ata që janë me prediabet dhe si ndihmëse për ato që janë me diabet. Është i vetmi i aprovuar nga FDA-ja si medikament bimor. Medikamente bimor ka shumë treg. Suplement. Suplemente bimore ka shumë në treg. Nuk është se është i pari që kemi, nuk është kuralini, por është i vetmi i aprovuar nga FDA-ja si medikament. Për këtë arsye është rrisi, si në tregun shqiptar edhe në botë. Qartë. Ka shumë studime klinike që mund t'i shikojnë edhe pacientët personat në internet, që kuralini në përmjet studimeve është arritur një ullje hemoglobinës e glukozuar, këse diabetit të fshetë që i thotë popullë, nga 0.94 deri në 1.07%, që për ne është arritje shumë e madhe, për ne dhe 0.5 është arritje të një prediabet. Jo më të shkojë 1%, më thërë rënja e... Sa duhet jetë vlera normale? Atëherë, vlera normale për një pacient të shëndë, të shëndet, me thëmë për të quajtur një diabet i ekuilibruar, duhet jetë 9-7%. Ne kemi disa vlera që pacientët në trajtim, diabetikët, glicemia esëll ose sheqeri esëll, duhet jetë 80 deri në 130,
dhe 2 orë mbas buke në 180. Në qoftë se pacienti është në këto vlera, do të thotë që diabeti është i ekuilibruar dhe hemoglobina në këto raste normalisht pritet që të jetë 9-7%. Qartë. Në rastet kur ke nevojë për të marrë suplemente, to janë që merren për një afat të caktuar apo bëhen një pjesë e regjimit, pjesë e dietës? Pjesë e dietës, siç janë vitamina, vitamina C, vitamina D që mund të përdorin pacientët. Edhe kuralini është terapi që vazhdon gjithmonë, pra është një vitamin që do e marr, ta konsideroj si vitamin që do e marr gjithmonë. Është një suplement që përdoret për çdo vakt, pra 2 kapsula 3 herë në ditë, mbas konsumit të vaktit ushqimor, që ndikon në përthithjen më, pra në balancimin më të mirë të nivellit të sheqerit që merren nga ushqimi. Qartë. Dhe në fund fare, Sara, nëse mund bëjmë një përmbledhje të avantazheve, se siç e the edhe ti vet, ka shumë suplemente. Një përmbledhje të avantazheve të këtij suplementi? Është i vetmi suplement që ka studime klinike. Pra suplementet e tjera janë vërtet përbërje bimësh, por është i vetmi që ka studime klinike për 23-25 vitesh të studiuara klinikisht, që ka ndalë në rezultatet e efekteve pozitive që ka kuralini, dhe me rezultatet të sakta në ulljen e hemoglobinës glukozuar, që thamë 0.94 dhe 1.07%, që për ne është arritje shumë e madhe për një suplement bimor. Mund të apresim për një medikament, metformina, që është medikament antidiabetik oral, por për një suplement për ne është arritje. Në gjithë përvojën tënde dhe një urit që ti ke, është një problem që prek në mas në vëndin tonë? Normalisht, sepse diabeti? Kemi dhe një, ka filluar dhe obeziteti të jetë, mbi pesha dhe obeziteti kanë filluar të rriten në numër, dhe mbi pesha ndikon edhe tek shfaqja e diabetit, kështu që normalisht janë numra në, shifra në rritja. Kështu që apeli shkon? Thirrja si doktoresh, jo, në përgjithësi për suplementet bimore janë e para, kujdesi për dietën ushqimore janë e dyta, mos kalojnë mbi peshë, aktiviteti fizik, pra mos se që ne ti shmangim ose ti parandalojmë para se të arrim tek mbi pesha të rritja e sheqerit. Normalisht fazat e para të parandalimit. Më pas hapat e tjerë që ndihmojnë. Faleminderit. Ishim me doktoresh Sara Zavalanin në këtë shpjegim mbi problemin shëndetësor siç është diabeti, por edhe suplementit që mund të vi në ndihmë. Java sapo ka nisur, bashkë jemi nesër. Këtu ku si gjithmonë, ka veshje ftesë në orën 5.